Ekipi Besëlidhjes pretendon që sezonin arshëm të jetë në kategorinë superiore për të arritur ngjitjen nga kategoria parë. Në kryet e tij është vendosur trajneri skuadran Kreshnik Krepi. Ftitë e fundit i është lënë një dorë lirë në realizimin e mërkatës, çka bën që lezhanët të jenë përforcuar ndeshëm me lojtarë cilësor. Në një intervistë për Star Plus, Krepi shprehet i kënaqur me punën e deri tanishme. Përveçse gjatë këtyre viteve ka dalur gjithmonë vend 2-3, shpresojmë me këtë besim si mkollan, me këtë lojshmëri që kam në mërkatën e skuadrës, të arrim objektivin maksimal që duhet të dalim Superligë. Përsa i përket mërkatës, Besëlidhja ka arritur të marrë disa lojtarë skuadrës së Vllaznisë si Hajdari dhe Dibra, ndërsa tani kërkohet blerja e rradhës, ai që ndërmbrojtësit Arsen Sykaj. Kemi një periudhë dyjavore që kemi vazhduar stërvitjen dhe gjatë gjithë këtyre ditëve kemi dhënë emrat për që janë për më afru tek ekipi Besëlidhjes dhe deri më sot vetëm tek goca i kemi dështuar sepse nuk mund ta çuaj dështim, por zgjedhë ekipin e Laçit. Dhe aty e zëvendësuam morë me Kastratin, një lojtar Superligës. Gjithsesi, përveç emrave që janë afruar tani që dihen, kemi dhe Arsen Sykajn që pretendojmë që brenda javës të ardhshme të firmosin. Besëlidhja synon ngjitjen në kategorinë superiore këtë sezon, ku sezonin e kaluar ka arritur që deri në ndeshjen e fundit me Tërbunin të pretendonte. Tashmë në ndërtimin e Kreshnik Krepit synohet vendi i parë dhe arritja kështu që Besëlidhja të rikthehet sërish në kategorinë superiore.